Shikues të nderuar, për shëndetje me emisionin e drejt për drejt e debativ argument në TVM2 dhe TVM2 sat. Fushata e partive politike pjesëmarrëse në zgjedhjet lokale të 15 tetorit që nga dita e pare fillimit të saj, po karakterizohet me premtime nga më të ndryshmet. Për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar, po garojnë 19 parti dhe koalicione, ndërsa 64 lista janë dorëzuar nga grupet zgjedhore. Kandidatët për kryetar të komunave pozotohen se do të përmirësojnë dukshëm jetën e qytetarëve. Ata premtojnë përmirësim në shërbimet publike, investime në infrastrukturë, cilësi në arsim, hapjen e vendeve të reja të punës për të rinj dhe përmirësimin e gjendjes sociale të qytetarit. Sa janë këto premtime reale? A janë ambicioze? A janë të realizueshme? Apo marë në përgjithësi, edhe ato janë premtime boshe, si që ka ndodhur në të shumë të në rasteve gjatë fushatave të zgjedhjeve të kaluara. Partitë politike, për dallim nga zgjedhjet e kaluara, kanë ndryshuar edhe veprimin, strategjin për joshjen e votuesit, në veçanti nga sloganet e tyre, e veçmas në mënyrën dhe formën e interkomunikimit me votuesin. Për zgjedhjet lokale të 15 tetorit, për kandidimin, konventat, programet, pritshmërit, në panelin e sontëm në argument kam ftuar tre profesor universitar. Profesor Jusuf Zeineli, profesor Fati Iseni dhe profesor Argëtim Salio. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Mirë se gjithë. Në fillim të fushatës, partitë politike, kandidatët e tyre i promovuan dhe programet kuptohet i promovuan përmes konventave, me qëllim të vetëm që të përvetsojnë sa më tepër votuesin elektorati i cili do të votoj atë opcion politik. Çka ishte risi në këto konventa? A ishin të pritshme dhe çka nëse diçka ka munguar në këto konventa për dallim nga zgjedhjet e fundit? Bisedën do ta kisha filluar me ju, profesor. Në harmoni me aktvendimin e kryetarit kuvendit të Republikës Maqedonisë, në harmoni po ashtu me plan kalendarin aktiviteteve të biratuar nga anë Komisioni Shtetëror Zgjedhor si institucion, si organ i cili në nivel republikan do të kujdeset për mbirëmbajtjen dhe realizimin e zgjedhjeve lokale në tërësi. Po ashtu kretë kjo në harmoni edhe me kodin zgjedhor dhe kushtetutën e vendit, edhe partitë politike, përkatësisht subjektet politike në Maqedoni, pra gjithë pjesëmarrësit e tjerë në garën zgjedhore, kanë filluar të realizojnë aktivitetet e tyre, dhe në këtë drejtim kam paraqitur kandidaturët për kryetar të komunave, listat e kandidatëve për këshilltar komunal, dhe sigurisht në këtë aspekt kanë realizuar tani më edhe konventat për promovimin e kandidatëve të tyre, programeve, dhe njëkohësisht tani gjendim edhe në fazën kur zhvillohet edhe kampanja apo fushata zgjedhore, me qëllim të realizimit apo proklamimit të programeve të tyre. Ajo cila shihet do thotë nga aktivitetet e para të subjekteve politike që vërejnë disa risi të në kuadrë të aktivitetet të tyre dhe mendoj që këtu ka një përparësi që me të parën vërejnë që subjektet politike tani dëshirojnë tjenë ma afer qytetarit, kjo është mirë, është një hapi mirë, do thotë fillimi i kampanjave, i konventave promovuese, kuptohet se cila parti politike, se cili subjekt politik mundohet që të ketë konventë sa më të mirë, të sjellë sa më shumë gjyra, sa më shumë kolorit, kur theremi sa më shumë gjyra, të sjellë risi. Por tani kjo kërkon që në hapat në vazhdim të cilët do të realizohen në kuadër të fushatës së tyre, që të jetë i njëjti ritëm dhe gara të zhvillohet në një stil, në një mënyrë më të moderuar, për arsye se tani ne kemi të bëjmë me një përvojë të caktuar në Republikën e Maqedonisë, të sigurisë zgjedhjeve lokale, parlamentare dhe atyre presidenciale apo zgjedhjeve për kryetar shteti, dhe njëkohësisht tani më edhe qytetari dhe votuesi ka një vedi më të mirë, më të avancuar dhe besojmë që edhe fushata tjetë më evropiane, më avancuar e partive politike dhe besojmë që të presim gjithë që kryesisht si nga paraqitjet e tyre në konvent, ku secili subjekt politik u mundua të jetë në mënyrë më të moderuar në konvent, ne mendojmë që edhe qartësimi, proklamimi i programeve të tyre të jetë në një metodologji të përsosur dhe të jetë sa më afër qytetarit për të tregu se çka ofron një subjekt politik, një kandidat,
cila është metodologjia e realizimit apo zbatimit të programit, me qëllim që gjithë ne si votues, si qytetarë, në fund dim se cilin program të votoj, për asysë se unë mendoj që tani ma gjithë do të kryojmë një metodologji të re, që gradualisht të qasemi programeve. Unë mendoj se më shumë të mendojmë që ne do të votojmë programin e kandidatit, që mendojmë se është më i favorshëm për ne. Aty është një problem i madh se ende votuesi në Maqedoni voton kandidatin, partin apo programin. Por në rregull, do të ndalemi edhe në këtë temë. Profesor Fati, ju keni qenë vite më parë dhe drejt për drejt i kyçur në një fushatë lokale. A mund të bëni një dallim se a ka ndryshuar diçka në fillimin e fushatës që nga ajo kohë deri më sot në Maqedoni? Pa, sigurisht sot i fatos, të thonë, nëse analizojmë në këtë harë kohë, më thonë, nëse fillot nga viti 91 ose 90, kur i kishin zgjedhjet e para qendrore, po pastaj ato lokale 96 të këndej, ne vërejmë që në çdo cikël zgjedhor, kryesisht në ato lokale, pra në ciklet e zgjedhore të fundit, ne vërejmë, dhe me thonë, një lojë ndryshimi të paraqitjes e partive politike shqiptare, ose të kandidateve të cilat garojnë në zgjedhje lokale, duke tentuar që sa më tepër të kopjojnë nga njëri tjetri, respektivisht gjithë së bashku të kopjojnë nga fushatat që zhvillohen në Perëndim, respektivisht në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe në SBA, që thjesht është për të përshëndetur, dhe sot po thuaj se të gjithë partitë politike, përfshi edhe të gjithë kandidatët, po thuaj se para elektoratit, dhe me thonë, në Maqedoni, kanë dalur me projekte, respektivisht platforma konkrete, respektivisht ka, dhe me thonë, diqë për të prekur votuosi, qoftë shqiptar, qoftë maqedonas, por t'i kthemi esencës pyetjes që parashtruat, çfar u karakterizuan konventat e partive politike në këtë, dhe me thonë, cikël lokal zgjedhor. Është interesant nëse mund të bëjmë një ndarje, pasi që edhe vetë shteti është specifik me, dhe me thonë, përbërin etnike, shqiptar, maqedon dhe pakiset e tjera, po konkretisht dhe flasim për shqiptarët dhe maqedonat si, dhe me thonë, bashkësi më të mëdha etnike në vend. Është interesant se konventat të bloku maqedonas, gjatë paraqitjes e tyre, duke filluar nga lideret e partive delite, dhe me thonë, përfaqësues tjerë, më tepër kishin paraqitje të një konceptit, një politike më të madhe shtetërore se sa asaj lokale, që nënkuptohet, nëse mund ta analizojmë dhe shpjegojmë, ajo vjen, domethënë, si, domethënë, vazhdimsi e një konflikti politik që, domethënë, kishte, domethënë, në shtet, duke filluar nga viti 2014, 15, 16, e cila akoma nuk ka përfunduar të paktën te bloku politik maqedonas. Dhe tani çdo njëra prej tyre tenton apo sinon që të tregoj para popullatës maqedonase se është më patriote se sa tjetra. Ndërsa në anën tjetër te bloku politik shqiptar ose te partitë politike shqiptare në ditët e para ose javët që shkuan para, domethënë, fillimit të fushatës, më tepër tani në këtë cikël zgjedhor, gjithashtu në muajin dhjetor, në zgjedhjet e kaluara, ishte theksuar, por edhe tani me fushata, dhe me thonë, shihet me gjyra religioze. Pra, disa subjektet saktuara politike shqiptare, dhe me thonë, në mënirë indirekte, pra, tentojnë të shfizojnë edhe fen, religiozin, për, dhe me thonë, përfitime politike që mund të elaborim ma vonë. Pra, kjo është e që unë e kam theksuar. Dhe të akëtimi, juve, jo qëllimi që lash në fund, si përfasu si një generate më të re, pritnit një konventat të këtila të partive, ka munguar diçka, përmenden edhe profesorët tjerë, bëjmë kopjime, po a i bëjmë ato kopjime sa duhet edhe ato evropiane, kur jemi nisur në atë rrugë? Krasuar me zgjedhjet e para të mbajtura, zgjedhjet lokale të para të mbajtura që nga vitin 96 dhe tani në vitin 2017, vërtet kemi ndryshimet e mëdha. Posaçërisht vërehet ndërgjegjësimi i dhe vetëdijsimi partive politike që ikin nga organizimi i atyre tubimeve elektorale në përmasa më të mëdha. Ne jemi mësuar që deri më tani të mbahen mitingje të mëdha nëpër fusha të ndryshme sportive dhe salla të ndryshme ku grumbulloheshin me qindra dhe mijëra qytetarë. Tani shohim se partitë politike kanë ndryshuar mënyrën e organizimit dhe metodologjinë për të arritur deri tek qytetari dhe votuesi i saj me tubime që organizohen me masa më të vogla të njerëzve nëpër
qytete, kafeteri, duke vizituar lagje, lagje, dhe tani shohim që kanë fushata dhe derë me derë trokasin tek qytetarët, për të pyetur për halla dhe brengat të cilat i u tangojnë qytetarëve, dhe këta si qeverisje lokale e së ardhmës për t'ju dalë në pah në ndihmes atyre. Ky ndërgjërsim nuk është vetëm i partive politike, është edhe i qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, pasi që të gjithë tani më nuk kanë atë vedije të atë hershme politike, por sa tani kemi një vedije paksa më të lartë, edhe qytetarët kanë kuptuar se dhe masin kandidatët në aspekt të realizimit të atyre premtimeve megalomane dhe atyre që deri më tani janë realizuar. Kështu që kopimet i bëj mirë, ka hapësir për të ndryshuar dhe për të përmirësuar, por meqense jemi vetëm në ditën e dytë të fillimit të fushatës, të shikojmë edhe në ditët e vijshme se si do të sillen partitë politike. Po, atëherë mund të më thoni se pse po ndodh kjo gjë? Për shkak se organizimi i mitingjeve, tubimeve të mëdha ishte edhe një parametër i subjekteve politike se si do të jetë rezultati i përfundimtar. Shkohet vetëm për të proklamuar programet apo për ta promovuar kandidatin në këto takime, të them në forma më të vogla, apo edhe për t'i dëgjuar hallet e qytetarëve drejt për së drejti se çka i tangon ata? Do ta ndërlidhja Fatos te me një çështje. Kodëve të fundit kam filluar të trajtoj një tem të re në sferën e organizimit apo të funksionimit institucione shtetërore dhe e parashoj pyetjen se administrata shtetërore do të jetë si pushtet apo si shërbim arktim ashtu. Edhe ne kemi si lëmit për bashkët edhe me profesorët, kështu që derim tani barci i funksionit apo në tërësi të temi administrata është vërejtur më shumë ti si pushtet. Dhe u mendoj se pikrish është momenti kur qytetari, barci të funksionit do të kuptojmë se administrata shtetërore është shërbim, është servisi qytetari. Dhe me dhe është një fakt i mirë për të përshëndet kjo lëvizje që ndodhë për shembol kjo qasje, kjo metodologi e fillimit të fushatave zgjedhore, për arsye se administratat, të ne i temi në tërsi ato cilët jenë bartës të funksioneve cilët duhet të organizojnë pushtetin shtetëror në nivel lokal, e kuptojnë faktin se ato janë servis, janë në shërbim të qytetarëve. Pra, ata janë për qytetarët, nuk janë qytetarët, nuk ekzistojnë vetëm për me zgjedh, por në fakt për me zgjedh për fajtësusit të cilët do të ju shërbejnë. Mendoj se tani jemi të ajo faza fillestare ku demokracia lokale në Maqedoni fillon të merë atë kahjen e duhur, pra kemi ofrimin e barcit të funksionit, apo të jemi të rast të kryetarëve të komunave, kandidatëve, dhe të këshiltarëve me qytetari, se pikrisht shpesher kjo halk ka mungu dhe nuk është interpretu si duhet. Qytetari shpesher ofrohet ndaj administratës dhe shes si diçka të huaj të largët, është momenti kur administratën me e pa si diçka të afërt, për arsye se ne e votojmë edhe e du të në shërbe ne si qytetarë. E tani ka ardhë ki moment, për arsye se shpesh herë, me dhe se kjo këte e bon ngritja e vedijes qytetare, edhe është mi që gradualisht edhe ciklit zgjedhore fillojnë tjenë, me ndojmë më të qeta fushatat, kandidatët, subjektet politike, fillojnë të qasën programëve, kjo është shenje mirë që arrijet një kulturë politike në vend, e mendoj që në është dash një kohë fatkesish më e gjatë kalon, që të bindimi edhe ne si qytetarë se bartës i një funksion, ose temi kështu me një term, administrata, është në shërbim toni. Dhe këtu ka qenë një frikë, ka qenë një distancë, që kur përmendë të termi pushtet, edhe qytetari frigohet, jo, për kundrazi, qytetari do të mburët se aje është aji cili përdor të drejtën e votës dhe e legjitimon barcin e funksionit publik. Dhe këtu ka qenë një, mendoj edhe një keqkuptim, një frikë, e kotë, edhe një distancë në mes të barcëve të funksioneve dhe të qytetarit apo votuosit, dhe mendoj se me kalimin e kohës atë që përmendin edhe kolegët profesorët që edhe qytetari e shep peshën e ti, dhe tani që votuosi thotë prit, unë jam i pari. Edhe shumë mirë që do thot kandidati për kryetar komune, barci i listës, kandidatet për këshilltar, ofrohen tek qytetari të kërkojnë legitimitetin e ti për me e bindë.
Zotri Seni, këto format më të reja të interkomunikimit mes subjekteve politike dhe qytetarëve, sidomos format më të reja që tani janë prezente tek neve, siç është takimi shkuarja derë në derë, apo këtu nuk duhet anashkaluar edhe rrjetet sociale, Facebook apo Twitter, sa këto do të jenë të kapshme për qytetarin, sa mund ato të jenë të besueshme dhe si do të jetë ai interkomunikim? Dëgjoj, e gjithë ajo është pjesë e fushatës zgjedhore, faktikisht legale dhe unë vlerësoj që kjo është një hap përpara, pra për mua paraqet një hap pozitiv, me që në fushat do të shfizon të gjitha mjetet pra lejuara, të lejuara demokratike dhe ligjore, dhe mendoj që zbritja në për vendbanime, në për lagje, në për shtëpi, më mendoj se paraqet një hap drejt ofrimit të qytetarit, pra të ndëgjimit të kërkesave të tyre, dhe mendoj se këtu, dhe me thonë, është bërë një revolucion, një ndryshim, si që ka qenë, dhe me thonë, në këse krasë e më herët fushata elektorale, por po ashtu dhe tani kuptohet high-tech-u e ka bërë të vetën, përdorimi i rjetëve sociale, që me gjitha të në këtë moment e mendoj se është mjaft atraktive, pasi që kryesisht gjenatët e reja, por dhe ata më të vjetra, veç më gati se po thuaj kanë qasje në këta rjetë sociale, dhe ata informohen shpejt, mënirë shumë efikase, por ajo ka dhe kontraefektin e vetë, të t'i fatos, për shak se asë njëherë si më parë, nuk kemi pasur kaq, dhe me thonë, mjegull, huti, dhe me thonë, në fushata zgjedhore, për shak se gjdo profil që mund të hapë, gjdo kush qoftë fake, qoftë profilin e ti, ka mundësi që të lëshoj gjdo informacion, pavarësisht që a informacion nuk është i filtruar dhe i pasuar, dhe kryon huti. Dhe me thonë, është pak më e rëndë fushatët e zhvillohet nga një subjekt ose nga një kandidat, pasi që brenda natës mund të bombardohet nëse mund të quaj me një sër informacion është të rrenshme dhe mund t'i bëhet dëm. Kishim edhe rastet e tjera. Dhe mendoj se kjo nuk ka të ndalur, derisa nuk sankcionohet me ndonjë listë të veçantë. Por unë desha që mos të përsëritë me kolegët, theksoj diçka që është mjaft me rëndësi, që pak ne po e bisedojmë, zoti Fatos. Kryetari i komunës është vetëm një administrator. Thjesht një menaxher i një bashkie, respektivisht një komuniteti saktuar, qoftë në një komunë urbane ose në një komunë rurale, por këtu ka një, do të thënë, një problem, nëse mund ta quajmë në gjithë rajonin, jo vetëm në Maqedoni, për shkak se komunat tona në bazë të ligjit për financim të komunave dihet se kanë mjete jashtëzakonisht të kufizuara, të cilët pra nuk janë të mjaftueshme që ata të bëjnë pagesën, respektivisht rrogat dhe nëse mund të quajnë kontribute mujore të punëtorëve, por edhe vetëm mund të përgatisin disa projekte me të cilat mund të aplikojnë në ndonjë institucion, respektivisht në ndonjë organizëm të jashtëm ose të brendshëm për të realizuar projektin. Dhe në bazë të asaj, ne mund të konkludojmë se një kryetar komune do ishte e kotë nësaj nuk do të ishte, dhe me thonë, partije e të cilit nuk do ishte në qeveri, pra do ishte e kotë që ajtë realizonte atë që e ka premtuar. Duke analizuar, ose ne dim, burimet financiarët të komunës, dhe thonë se është e pa mundër që një komunë rurale, ku ne dim se shqiptarët nga Resnja, dheri në Kumanov, kryesisht janë të shpëndarë pra në vise rurale. Dhe kryesisht komunat tona janë rurale, por edhe ato urbane, përsëri kanë mjetet të kufizuara. Pra ose në varën direkt nga qeveria, ose thjesht nga fondet e jashme, pra ambasada, organizata e kështu me radhë. Dhe deri sa nuk ndërhyet, dhe me thonë, në këtë ligjë për finansim të komunave, unë mendoj se do të kemi, dhe me thonë, problem serios me menaxhimin, ose kryetarët e komunave do të kemi problem serios për të menaxhuar dhe për të treguar të suksesshëm. Dhe kjo, dhe me thonë, çon atë, ai i cili është më i fort, ose ai që ka qasje më të mëdha tek pushteti qendror, por dhe të huajt kushtimisht, në thojza, ai do del, dhe me thonë, në fund më i suksesshëm. Dhe thjesht, kjo qasje, dhe me thonë, mendoj se ligji kur është sjellur në atë kohë, ndoshta ka qenë okej për momentin, mi po tani shohim pasojat. Edhe nga viti 96, ose 2004, kur usoll përsëri ndarje re, thonë teritoriale, përsëri dhe me thonë, copy-paste, nuk ka ndryshuar shumë nga kjo. Nga marveshja orit, ne dim që, dhe me thonë, gjithashtu, aty i buron edhe qështja e finansimit të komunave. Dhe thjesht, është shumë rëndësi, pra, decentralizimi fiskal, që të bëhet ashtu si që është para parë. Dhe kjo, pra, ngecë akoma.
Para se të kaluj të profesor, është vota e barabartë atëre e qytetarit në Macedoni, varësisht nga ku jetonaj në një komunë rurale apo urbane? Kjo është një pyetje vërtet shumë e rëndësishme, për arsye se me kushtetutë dhe me gjitha konventat ndërkombëtare, se cili qytetari moshës madhore, pra që ka moshën 18 vjeçari, ka të drejtën e barabart universale të votës dhe në themi se zgjedhjet gjokun do të jenë lira, liberale, demokratike, promovoj në bartje të realë të suverenitetin nga ana qytetarëve të zgjedhësit e tyre, ata cilët përfaqësojnë qytetarin, por në fakt të po të marrim aspektin praktik, këtu ka një dilemë të madhe, për arsye se qytetari zgjedh bartësin e funksionit publik, të rast zgjedh kryetarin e komunës, këshilltarët, mandej administrata komunale, ndërmarjet komunale që tjenë në shërbim të ti, por në fakt haset një dalim. Dhe tani mund parashrot lishëm për që me vend, është se ashtë e barabart vote qytetarit në komunën rurale dhe urbane që përmendë dhe profesori Fati, për asyë se qytetarit në komunën urbane i realizon të gjitha kërkeset e ti, shëmbull nxjerrjen e dokumenteve personale në komunën që jeton, kurse qytetarit në komunën rurale që ka të drejtën e barabart të votës, voton për zgjedh bartësit e funksioneve, pa që është rëndësishme edhe në nivel republikan për zgjedhjen e presidentit, kryetarit shtetit, zgjedhjen e deputetve, me cilët kemi edhe zgjedhjen e qeverisë, shumicës parlamentare, ku krijohen edhe politikat në nivel republikan, në fakt ai nuk i merr ato shërbime për cilat voton. Dhe këtu vërtet mund themi që diskriminohet qytetari në komunën rurale dhe urbane, për arsye se të njëra i realizon gjitha shërbimet, të tjetra, për shembull, do ta marrim nëse tani jemi në kohë më të mirë, vjeshte, po kur është kohë e dimrit, për shembull, në viset më të vështira, malore, për shembull, banori i një komune rurale, ai duhet të udhëton, për shembull, në një kohë të gjatë, të humb punën, të lënë obligime të tjera për të realizuar një të drejtë. Në mendoj se është kohë kur në Maqedoni duhet të hapet kjo temë që të gjitha shërbimet administrative, njësit rajonalit, ministrive kyqe, të funksionojnë edhe në kuadrë të komunave rurale. Tani themi që drejta e votës e barabart, në fakt këtu ka dilemë. Si është e barabart kur ai nuk i realizon shërbimin e ti? E këtu më njerë në aspektin e zbatimit praktikun, me ndoj që është koha që kjo temë duhet hapët nga në institucionet, por do të shapelu që edhe nga në deputetëve në kuvendi republikan, në këtë drejtim qiet edhe që është e ligjitëve të administrimit lokal, pajtohet me fakti se vërtet të paku e ligjive të cilët u miratuan në kuvendin republikan, sidomos pas ndryshimeve kushtetuese me 15 amendamente që mburojt nga marveshorit për shi ligjin për vetë administrim lokal, mandej ligjin për organizimin teritorial të vetë administrimit lokal, ligjin për financimin e komunave, veprimtarit komunale, vërtet avansojnë pushtetin lokal, edhe ndryshimet kushtetuese, kemi kapitullin 5, ashtu që mënyrë të veçantë qasit, sferës e vetë administrimit lokal, ma dhe vlerat themelore të regullimit kushtetues, që kretë këto mund themi që lishë shumë janë edhe në harmonimi kartën evropiane të pushtetit lokal, por me gjithate ka sfida dhe mendoj që këto janë ato cilat demokracia lokale i nxjerr në shesh, dhe mendoj që është mirë dhe tani edhe qeveria në kuadrë të planeve, programeve, për shembull kemi planin 369, projektet e tjera, programi i punës qeverisë, që të përfshihen, të mendohet, që të pak në sistem të trajtohet, që mendoj që është e drejtë, korrekte, kuptohet, edhe kjo është edhe e drejtë natyrore, se cili qytetar, përderisa themi e drejtë e votës është e barabartë, që shërbimet e ti realizon në komunën ku jeton, për arsye se ai voton për atë, për ndryshe, atëherë do të kemi demokraci të drejtë për drejtë. Do të mbledhen qytetarët në një shesh, edhe do të votojnë se si do të veprojnë për një punë të caktuar. Do të jaktim në këtë fushat kemi me të madhe promovimin e kandidatëve për kryetar komunash. Shumë pak po flitet për këshiltarët, për barcin e listave dhe antarët dikun kap numri 20. Po defaktorizohet pozita e këshiltarit, bëhet kjo me qëllim, apo me të vërtet vetëm një njeri vendosë? Fatkësisht është evidente kjo problematikë, pasi që më tepër jepet hapësirë të promovimit të kandidatëve për kryetar komunash kundrejt atyre të cilët janë barcit
real të pushtetit lokacit që janë këshillat komunale, të cilat për nga rëndësia dhe pesha kanë rëndësi më të madhe se vet kryetari i komunës, pasi që të gjitha vendimet cilën në këshillat komunale dhe se pozita e kryetarit të komunës është pozitë ekzekutive dhe asnjë vendim pa miratimin e këshillit komunal, kryetari i komunës nuk mund të qenë drejt realizimit. Këshillat e bashkisë të lista për në listave për këshillat komunale duhet vetësa ata të jenë pak më aktivë dhe me këtë të tregojnë qytetarëve se lista së bashku me kandidat janë në harmoni të plot dhe se të gjithë duhet të jenë sa më afër qytetarëve. Pikërisht këshilltarët komunal janë ata të cilët gravitojnë nga lagjet të ndryshme të një komunë dhe secili ndoshta për lagjen e tij në këshillën e debatet, në mbledhjet e këshillit komunal duhet i trajtojmë problematikat të cilat i tangojnë secilës lagje të një komune, problematikat e caktuara. Dhe kjo duhet shkon në harmonizim të plot me bashkësit për kryetar komuna dhe atyre të këshillave lokale. Po deshta ndërlidhem pak sa dhe me atë çfarë tha dhe profesor Jusufi pak më herët se vërtet nuk mund të mendohet një qeverisje demokratike pa një pushtet të fuqishëm lokal. Dhe pikërisht konventa evropiane e miratuar nga këshilli evropian në vitin 1985 e parashes se qeverisja lokale bartë në vete, ngërthën e vete pushtet të fuqishëm si, me anë të decentralizimit të kompetencave nga institucionet qendrore, respektivisht ministrit të pushtetit lokal. Për të qenë sa më afër shërbimet publike dhe administrative ndaj qytetarëve, sidomos në viset rurale, unë ju kisha apeluar që kandidatëve potencial tani për kryetar komunash të bëjnë digitalizimin e shërbimeve. Shembullin më të mirë kemi komunën e Prishtinës ku ka një sistem elektronik në hyrje të komunës së Prishtinës ku të gjitha shërbimet që nga certifikatat e linjës, certifikatat e të vdekurve, në dokumentacionin për nënshtetësi merren në mënyrë elektronike. Vendos kartelen, vendos letrën e identifikimit, letrën njoftimin, në bëm pagesën dhe për një minutë e merë një dokumentacion. Sikur se mund të marrë shtek pushteti që ndronë në ministri. Duhet shkohet drejt të ecin, drejt hapave, mendoj të modernizimit bashkëkohor që ofron teknologjia, duhet të shfrytëzojmë në maksimum mundësi që ofron teknologjia internetit dhe për të qenë sa më afër me shërbimet, me ndë qytetare me shërbimet që ofron pushteti lokal. Profesor, duke qenë gjithnjë në këtë në peshën e kryetarit të kandidatit për kryetar komune dhe të këshillave komunal, a mund të na thoni se në përgjithësi për çka përcaktohet votuesi në Maqedoni, për subjektin politik, për kandidatin, apo edhe për do një antar të këshillit komunal? Nga të gjitha, në me thënë, mund të logarisim që orientohet votuesi. Mi po, është shumë e sakë se këshillat komunal, ose këshilltarët komunal në Maqedoni, për shkaj asaj që ne mendojmë, se ligjërisht ata kanë fuqi, në me thënë, për të sjellur vendime të rëndësishme, ose kanë fuqi ligjore që të orientojnë politikën e kryetarit të komunës, përsëri, dhe me thonë, si pas ligjit për veçqeverisje lokale, nëse e shikojmë në detaje, dhe thonë, këshiltarët komunal në Maqedoni nuk e kanë peshen ligjore si që kanë përshemon në Kosovë. Pavarësisht që Kosova dje, dhe me thonë, shpalli pavarësin, vetëm dimitetën e këndej, me gjitha të soli ligje, se i përket, dhe me thonë, demokracis lokale që përflasim dhe fuqis, dhe me thonë, të votuësit dhe të zgjedhësit në organin pra legislativ lokal, respektivisht në këshill komunal, përsëri është të kufizuar. Unë dhe të një numroj vetëm disa elemente. Për shemull, si nuk ka mundësi ta blokoj kryetarin e komunës këshilli. Dhe me thonë, deri me 31 mars, kemi llogarin për fundimtarë që të ta sjellë këshilli komunal. Nëse e refuzon njëherë, dy, herën e tret, detirohet që këshilli komunal të shpërbëhet, të shpërndahet, dhe të shkojnë në zgjedhje të reja. E tani, cili nga këshilltarët komunal, a kupton, do të vepronte kundër vetvetes, respektivisht që ta bllokonte, mos ta miratoj këtë llogari përfundimtare dhe të humbte pra mandatin. Pastaj buxheti i komunës, kuptohet, deri në fund të vitit. Dhe eventualisht, nëse synon ta bllokoj, se propozues është kryetari i komunës për buxhetin dhe miratues është këshilli komunal. Dhe nëse kryetari i komunës ka parashikuar apo disa parametra që nuk kuzon t'i kalon këshilli, atëherë çfarë ndodh? Matematizëm,
ne mendojmë se bllokohet puna. Por, Ministria e Financave përsëri e lejon, ose e mundson që të sjell një buxhet të përkohshëm. Do të thonë, ai vazhdon punën e tij. Do të thonë, nuk ka pengesë në rrok, nuk ka pengesë në punën e tij. Faktikisht, këto janë disa kompetenca që indirekt i merren, do të thonë, këshillit komunal dhe përsëri duhet ndërhyrje. Por, nuk duhem ta lëm pa theksuar edhe aspektin e barazisë së votës qytetarit, që e shpjegoi profesor Jusufi, unë duhet të theksoj një element që është debatuar edhe në BNVL, por edhe në instancat tjera dhe me thonë të pushtetit lokal, me ndarën e re teritoriale në vitin 96, edhe 95, edhe në 2004, komunat rurale që tani një kemi, ma automatizëm u shkëputën nga 33-34 komuna që ishin urbane. Dhe nëse qytetari i Maqedonisë qoftë ai që ka jetuar në një lagjë urbane ose në një fshat të largët të një komune urbane, ka investuar apo në ndërtimin e këtyre zonave urbane, këtyre qyteteve, pra infrastrukturës dhe gjitha tjera, do të thënë me radhë që i përmendi profi, pra institucionet që ti ketë më afër qytetari, dhe me automatizëm ata u prehen, do të thënë u shkëputën nga zonat urbane dhe u lanë komplet anash. Thënë pa asnjë institucion që mund zjerë një dokument paktën personal, pa infrastrukturë të reguluar, duke filluar nga rruga, ujësielësi, shkolle, e kështë më radhë, dhe në vend që të korrigjohet kjo politikë që t'i jepet mundësi që të kenë pak më tepër buxhet, që për një periudhë saktuar kohore të kompenzohet ajo, ose të arrinë që në një dinamizëm pak të përshpejtuar të ndërton disa gjëra që i kanë munguar, përkundrazi këto përsëri ata u diskriminuan. Dhe kjo, domethënë, është një handicap i jashtëzakonshëm, domethënë që akoma ballafaqohen komunat, por këtë e kemi edhe komunat shqiptare. Dhe mendoj se këtu duhet, domethënë, duhet kërkohet faj, por sa i përket pyetjes suaj, unë mendoj se qytetari shqiptar, por përgjithsi, domethënë, votuesi në Maqedoni, mendoj se nuk është votues evropian. Nuk ka mundësi që, domethënë, të analizon programën zgjedhore të kandidatit, ose të partisë së caktuar politike, dhe ajë dhe me thonë vetë nga sensi ti që ka, dhe me thonë nga vedia intelektuale dhe politike, që ajë të orientohet se ka do të voton. Këtu tek neve, ndikojnë në ratë të par linjat familjare, që është, bese që nuk mund të amohojmë, dhe me thonë, nëse kandidati i takon kësaj familje të madhe, kushtimisht, kuptohet dhe gjithë rjeti familjar, kryesisht, pra, nësë jo të gjithë, orientohen dhe mobilizohen që të votojnë aty se ka një lidhje familjare që nuk ndodhet në Evropë. Pastaj e dyta është që verbërisht beson në partinë politike që ai e ndjen. Dhe pavarësisht se cili kandidohet, nuk ka rëndësi emri i kandidatit, ata orientohen dhe mbështesin fuqishëm atë kandidat, por mendoj se viteve të fundit, pra tek shqiptarët kemi një ngritje intelektuale. Do thotë funksionimi i UT-s nga 94 që kanë ndej, pothuajse gati nëse jo çdo familje, çdo e ditë ose teta familje sot ka një të diplomuar ose ka një student, dhe këto dhe me thonë tani kemi një rezon ndryshën dhe kësaj, dhe tani kemi filluar të mendojmë dhe të flasim se pesha apo e votimit nuk do të tjetë vetëm aspekti familjar edhe partijak, por edhe cilësit dhe me thonë të kandidatit, dhe besoj që ka filluar kjo kahje, por me gjithatë jemi larkë asaj që apo ne të vim të këtë. Po, unë përse. Këtoja pak të ndërlidhe me rolin e këshiltarëve komunal, dhe në këtë prizëm kur flasim për zhvillimin sigurisht të standardeve të tërësishme të sistemit zgjedhor të Republikës së Maqedonisë, që shpresojmë padmirësisht të të kalojnë edhe në një atmosferë të qetë dhe i tërë procesi zgjedhor në Republikën e Maqedonisë shihet si një gare real, dhe unë doja që procesi zgjedhor të ngjante kampionatit evropian kur e kemi apo botëror, në atë mënyrë që të shohim rivalet në mënyrën e qetë, të rralt, programet e tyre, por në këtë prizëm doja që ta ndërlidhja pak faktin e lidhur me rolin e këshilltarëve komunal, për arsye se shembull shumë segmente edhe nga ana e qytetarëve, nga ana jonë mbeten të pashfrytzuara. Dhe pikrisht këtu mendoj që kalojnë zgjedhjet edhe sikur ndonjëherë ka një shkëputje në mes të bazave të funksioneve dhe zgjedhësve apo qytetarëve. Por ndonjëherë kjo ndodh edhe me fajin e qytetarit, për arsye se shumë mekanizma ligjor praktik nuk i shfrytëzojmë. Dhe mendoj që ndoshta do ishte dobishme që edhe në kodin zgjedhor të parashihen disa ndryshime që roli i këshilltarëve të jetë më i lidhur me votuesin, me qytetarin, me banorin e komunës përkatëse, që ai të jetë më pranë.
Së shpesher, Fatos në kërë e përmendim termin kompetencë të këshiltarit komunal, edhe ndoshtë të njëre harojmë që kompetenca më shumë të ka obligime se sa të drejta. Kështu që harojmë që ka obligim, dhe mendoj në këtë rast është mirë mund të merret edhe sikur se të veprohet me ligjin e kuvendit të maqedonisë që deputeti ka obligim tani më jo të drejtë, po obligim që t'i takon zgjedhësit e tij në detyrimisht në kohë të caktuara hapen zyrat e deputetëve dhe në këtë drejtim mendoj që shilltarët është mirë edhe me ligj me qenë më të obliguar që të paktën për shembull një herë në javë të ketë takim me qytetarët dhe në këtë mënyrë do doja që të avancohen pak mekanizmat e demokracisë të drejtë për drejtë dhe asaj përfaqësuese, për arsye se iniciativat qytetare janë mekanizma ligjor, por janë të pas shfrytëzueshëm. Edhe ne si qytetar nuk e shfrytëzojmë të drejtë me dhënë më tepër iniciativa, për arsye se ky program që sot proklamohet, ne duhet nesër edhe ne të japim iniciativa mos me lanë tjetë u thecin e një komune, tjetëra të tubimet e qytetarve, cilët do të vetë kryetar të komunave të organizojnë, pra edhe në momentet e funksionimit të komunave, dhe unë të mendoja që është mirë edhe referendumet lokale. Për shembull, ne kërë marim vetë administrimi lokal shpesher, kërë flasim në aspektin krahasues në vendet të ndryshme, në marim Zvicrën si një vend i cili kryesisht pushteti lokal ne mund themi që gati praktikisht ai në tërësi funksionon në bazë të demokracisë drejt për drejt, edhe pse kanë përfaqësuesit e tyre, por për çdo çështje i qasin referendumit lokal. Edhe çdo vendim që sillet është në dobi të qytetarëve dhe përgjegjësia është e gjithëve, nuk është vetëm e kryetarit të komunës, këshillit komunal, dhe kisha menduar që është mirë të ngrihet edhe kjo çështje e pozitës së këshilltarëve komunal, për arsye se është shumë e rëndësishme, është deputet, është përfaqësues lokal i banorëve të një komune, dhe mendoj që kjo të ketë një mandat më i lidhur në këtë drejtim. Në por në. Duhet mendohet në drejtim të asaj që edhe këshilltarët komunal të jenë të obliguar si deputetët të cilët të qëndrojnë, të kenë orar të plot puna në kuvend, të respektivisht në kuvendet e komunave. Pasi që ne këshilltarët komunal i shohim duke debatuar vetëm gjatë seancave komunale, ndërsa ata asla ku qëndrojnë të rralla, ndoshta një herë apo dy herë në muaj, dhe ata nuk kanë obligim që të paraqiten në punë në komunë. Kështu që duhet mendohet që të ndryshohet edhe statusi i tyre që të jenë të punësuar gjatë mandatit të tyre të cilët e kanë të fituar. Duhet mendohet në këtë drejtë. Në këto zgjedhje kemi raste kur disa kandidatë edhe për herë të dytë, por edhe për të herën e tretë kandidohen për postin e njëjtë. Kuptohet se ka edhe kandidat që për herë të parë garojnë për garën e kryetarit të komunës. Zotëri Seni, kush është në përparësi? Ai me përvoj apo ai për herë të parë që del në ka? Po, unë dua ta lidh përsëri këtë pyetjen tuaj me ligjin për financim të komunave, respektivisht me buxhetin komunal. Thonë, kryetari aktual, kryetarët aktual të komunave kanë një avantazh, kuptohet, por këtë ua mundson edhe ligji. Është interesant fakti se edhe pse filloi që të sankcionohet viteve të fundit kjo çështje e punimeve respektivisht e shpalljes apo thuje public tender shpalljeve të thuje të po publik, përsëri domethënë këtu kemi një keshpordrim. Dhe ka mundësi që kryetari i komunës vetëm parashikon grumbullimin e buxhetit apo në sasi të caktuar ndërsa realizon minimalisht, dhe me thonë është një të pestin e saj. Dhe ai të gjitha shpallit publike i bën në bas të parashikimeve, apo që i bën për grumullim budgetit. Dhe çfarë ndodh? Ka mundësi që vetëm ai vitin e fundit, se viteve të fundit, që kishim raste tani dhe analizat që i ka bërë, hunëmtime që i ka bërë Birnë dhe shumë ojo që të tjera, rezultojnë atë që një pjesë e komunave janë fundosur në borxhe, në 800.000 euro, 1 milion euro, flasim për komunat vogla, rurale, të cilat nuk kanë kapacitet që mandatin e ardhshëm, nëse vin një kryetar tjetër, të merret vetëm me borxhe. Po, domethënë nuk mund të funksionojë. Dhe kjo është një avantazh që ato, domethënë mund ta kenë si menaxher, domethënë të tashëm. Mirë po, unë vlerësoj se këtu kemi filluar që ne të kemi një ngritje apo politike dhe intelektuale dhe besoj që tani nuk është vetëm aspekti i të shikuarit se ka realizuar një, dy ose tre projekte që mund të aprijë qytetari, por tani ne duke dashur që t'i duam dhe t'i mbrojmë komunat tona ku ne jetojmë, mendoj se tani neve na intereson edhe aspekti menaxhimit se si ka arritur të sjell mjetet
dhe si ka menaxhuar me ata. Domethën mos duke mos lënë anash edhe fundosjen e komunës domethën në borxhe. Por këto varet një element, nëse e kemi ndjekur domethën teve të fundit, është interesant se një pjesë e kandidatëve të rinj që garojnë, por edhe një pjesë domethën prej atyre aktual, domethën garon për një institucion mjaft të rëndësishëm. Pra, që të menaxhojmë pushtetin lokal dhe ai nuk e ka ide, nuk e ka haberin se ç'është kryetari i komunës, pra pozita e tij, nuk e ka idenë se si financohet komuna, cilat janë shtyllat e financimit të komunës, nuk e din paktën pa afërsisë sa mund të jetë buxheti komunal për komunën që garon, ai nuk e ka idenë se cila është infrastruktura e komunës dhe çfarë duhet të bëjë ai, nëse flasim qoftë rrugore, qoftë shkollore, thuaj rrjet kanalizimi kështu me radhë, dhe nuk e ka idenë elementare se sa mund të kushtoj projekti dhe sa mund të kushtoj realizimi, ose shpesh i hasim që i ngatrojnë terminat dhe nuk i kanë qartë që e ngatrojnë terminin, dhe me thonë, projekt, dhe me thonë, me realizim. Dhe i mendonë se gjithë shka, dhe me thonë, është me të bërit, dhe me thonë, të projektit. Dhe këtu ndështë është faji, dhe me thonë, edhe i partive politike që nuk kanë përzgjedhur, apo kandidat caktuar që mund ti njohës të mirë, dhe thonë, të këti pështetit lokal, ose ka munguar trajnimi, që sigurisht duhet bëhet dhe duhet zbatohet, që ajtë paktën të ketë një koncept se si është komuna. Nuk ka mundësi, për shumë, përrashton gazetari 4-5 pyetje, apo kandidatëve të saktuar, ose kandidatëve të saktuar, dhe ajtë nuk e ka idenë, shumë dhe pyet nga disigurisht mjetet për nërtimin e qerdës, nuk e din. Nga disigurisht mjetet për nërtuar shkollën fillore, nuk e din. Pra përsëri, thot, e ka obligim qeveria, fjallavin. Thot, nga dhe ti marrësh lekët për ndërtimin e një shëmull rrugë. Përsëri, kthehet te qeveria. Dhe nuk e ka idenë se nga mund thidhë, dhe me thonë, mjetë financiare. Dhe ai mendon se vetëm qeveria është burimi vetëm financiar që mund, dhe me thonë, t'indimoj ati të realizoj projekte. Duke haruar se ka, dhe me thonë, sa e sa, dhe me thonë, burime alternative që ai dhe rëmë të thithën. Dhe tos dhe këtë drejtibë, unë dhe ta kështë thaë që be që ndërlidhe me komtarët më heret, tifozi vlerëson komtarën, ekipin, strategjin, lojën, por me gjithat tifozi o punkterat së temë qytetari, donë me gjithat në ekip të ketë një Ronaldo për një Messi, i cili jetë spurnët në këte vështrim, që përmendje dhe kolegu profesori, për asyse këto kërkojnë edhe metodologi edhe strategjit për kacës, si do mos shumull raporti në mes të komunave dhe pushtetit qendror, kjo është mjafti rëndësishëm dhe në këte drejtim të shfridzohet, kjo si diçka pozitive, që shpeshajnë e potencome dhe maheret, ka raste këto kur shprejnë edhe si rivalitet në mes tyre. Ne dim që në aspektin teorik në shpeshajnë e themi që pushtetit qendror dhe ai lokal funksionoj si virus dhe antivirus. Gjithmonë çdo shtet, pushtetit qendror dëshiron të ketë kompetencat, pushtetit lokal ashtu kërkon kompetencë ose lufton të merë më shumë pushtet. Kjo është normal në gjithë botë në kjo rivalitet, mirë po, është çështja se në atë shtet ku pushtetit lokal ka rritë jetë më i fuqishëm, atë është demokracia më e fortë, edhe kjo rivalitet të merë si diçka pozitive, shumë dhe në rastet që potencuam më herët, ku po marë parasysh faktin se kryetari një komune i përket subjektit që është në qeveri ose jo, me gjitha që mbëllë zhvillimi i projekteve të rëndësishme, me dojë se gjithmonë dhëtë përkrahët edhe nga në pushtetit qendror, që theksuan faktin që vërtet në kuadrë të pakus e ligjeve të cilët regulojnë sferën e vetë administrimit lokal, më të themi me përgjithsit plot që i vetëmi ligj është ligji i financimit komunave që kaset në vështirësi, për asyë se ne dim të animat gjitha kompetencët që në aspektin e planifikimit urban, arsimit mesën, fillor, shëndetsis, primare, ambjente qesor dhe kështu me ratë komunat i kanë, këshillat komunale, por kërësish vinë problemet në aspektin e financimit tire, dhe këtu mendoj që ekipa do edhe personalitetet cilët jetësim punë. Po, unë këtu po e rikëthekse dhe njëra të që e përmendi dhe profesori Fatise se i përket bugjetit, financimit të komunave, shumë premtime, po ta marim edhe nga zgjedhjet e fundit në vitin 2013, qoftë në infrastrukturë, në shërbimet publike, në arsim, apo edhe në përmisimin e mirëqenjes së qytetarëve, mos të flasim për hapjen e vendeve të reja të punës, kanë bet premtime fare të parealizuara apo të përgjysmuara. Sa këto ndikojnë në besueshmërinë, në kërkimin e sërishëm të votës, po të i njëti votues? Më dhe se këto është një pakë e madhe, dhe të të kërkesave, programeve të kaluara, aktualitetit,
mënyrës së veprimit të subjekteve politike, sjelljes së tyre në fushatën zgjedhore, mënyrës së plasimit të programeve, mënyrës së plasimit të saj që realisht është realizuar dhe asaj që realisht nuk është realizuar, nëse nuk është realizuar dhe komuna është orvat, okay, po nëse nuk ka marrë iniciativë, atëherë sigurisht dhe mendoj se kjo është një sër elementesh, faktorësh, të cilët do të ndikojnë në bindjen e votuesit, për arsye se unë mendoj që secili votues do të vlerëson, tani më është vedia që të vlerëson programin, kandidatin, besueshmërinë, subjektin, seriozitetin, metodologjinë e punës ti dhe në tërsi ekipin i cili duhet ta zbatoj dhe mendoj se gjithë këto janë premisa të cilët do të ndikojnë për me bindë votuesi. Që të e këtema, kemi arë në atë nivel të vetëdijes në Macedoni që votuesi mund të jetë edhe hakmarës. Për shkak të mos realizimit të projekteve konkrete edhe të mos e votën ati subjekti politikë? Mendoj që tani është koha që qytetarët të sillen në mënyrë të më të ndërgjeshme dhe më të vetëdijshme për krah atyre subjekteve politike, aq më tepër të atyre të cilat deri më tani ndoshta kanë udhëhequr me një komunë të caktuar, po këtu kemi të bëjmë me faktin se mungon transparenca dhe llogaridhënia para qytetarëve, dhe se të gjitha institucionet, qoftë ato të pushtetit qendror dhe ato lokal, ne shohim që kanë mungesë të transparencës dhe të paraqitjes publike me raportet vjetore në fund të vitit se çfarë është realizuar nga buxheti të cilin kanë pasur gjatë atij viti dhe çka nuk është realizuar. Dhe tani mendoj se është koha që qytetarët janë vendosur se do të votojmë më tepër për program i cili përmban oferta reale dhe konkrete për përmirësimin e jetës së qytetarëve në një komunë të caktuar. O tani jo kur është edhe flas për subjekt, mendojnë të kampusi politik shqiptar, konkurenca është e madhe dhe tani kemi një, mendojnë një garë pak më ndryshe, më të fuqishme, mund të flas për komunën, dhe cilën jato ja tani për shembull për kandidatët, për kryetarë të komunës, që ajrë kemi njërës, kemi kandidat me tituj shkencor, kemi kandidat të cilët janë të dëshmuar në profesionet e tyre, dhe vërtet duhet që të paracitën para qytetarëve me oferta dhe konkreta të cilat janë të zbatushme, pasi që në gjatë këtyre viteve kemi hasur dhe në premtime megalomane të cilat fatkesisht nuk janë realizuar, por prap mendoj, tek vendbanimet shqiptare, veçanërisht tek ato rurale, primati duhet jetë në përmirësimin e kushteve në infrastrukturë. Kërkesat e qytetarëve janë shumë primare, janë shumë reale. Ata kërkojnë plotësimin e dëshirave që i përket pushtetit lokal dhe asnjëherë nuk përzin pushtetin qendror me lokal. Këtë do ta shohim edhe nga anketa në vazhdim që ekipi ynë ka anketuar disa qytetarë në disa qytete të Maqedonisë Perëndimore dhe Shkupit dhe të shohim se çka kërkojnë apo çka dëshirojnë, çfarë projekte kërkojnë qytetarët nga kandidatët e arshëm për kryetar të komunave. Lusë Regjinë se është gati të lëshohet anketa me qytetarë. Të vëma dy doli në teren në disa qytete për të marrë mendimin e qytetarëve si duan ta kenë komunën e tyre. Problemet e qytetarëve shqiptar janë bazike. Kërkojnë ujë, kanalizime, heqjen e deponive të egra dhe infrastrukturë më të mirë. Ne po kërkojmë shumë, ne po kërkojmë çata që kemi nevojë më së shumti, ujë edhe kanalizime të rregulluara. Ata gypat e ujësielcave që 44 vjet bëhen. Ata janë ndrysh, ne s'kemi edhe ujë. Ata rrjedhin tanaon, edhe tash ne nuk kemi, s'kemi, si më thon, mes ditës s'kemi shon të qiratimi. S'ka ujë. Jo vetëm këtë sezon veror, por ka gati që 20 vera, dibra ka një përballje problematike shumë të madhe me problemin e ujit të pishëm. Dhe me thënë, njëra nga lagjet më të urbanizuara të qytetit të Dibrës, njëra nga lagjet më të mira, dhe me thënë, ka munges të ujit të pishëm gjatë stinove të verës. E dita zgjidhja e deponisë, e treta kuptohet aplikimi i politikave për uljen e papusisë, në komunën e Dibrës. Gjithashtu do të kisha dashur që komuna Dibrës të vazhdoj të krijoj dhe të lëboj për lidhjen e qytetit të Dibrës me rrugën e re, dhe me thënë që do të lidhet Dibër-Korçov. Rrisirit të reja, punësimet të reja, investimet të reja në infrastrukturën rrugore, edhe në arsim normal. Po, porosin e që që dhonë, ti jetë ma mirë, që ti bëjmë punët ma të pastra, ma të mira, për poplin punojmë që ajo ma mirë, për këtë poplin që egzistojnë, jo salë për dëkënjë.
për pasuniqet, edhe fukaraon t'i marrën parasysh. Po. Duhet punoj më tepër, ja, si on rrugët, kanë jetë për këvundi, trebuje sukses. Punoj më tepër e që im hi në të pozitej, lipsit punoj. Ta shua, shkuje katon, ta shua si on shte rendi i asaj popullësisë edhe nga ta. Zërin e qytetarëve, politika e dëgjon gjatë fushatave zgjedhore, por është mirë ta dëgjojnë në çdo kohë dhe nuk duhet të harojnë se fjala shërbëtor i popullit është emri që merr çdo kryetar komune që në ditën që merr postin e tij dhe këtë duhet ta ketë parasysh gjatë gjithë mandatit. Qytetarët kanë nevojë për ujë, kanalizime, qytete pa deponi, njësoj siç kanë nevojë edhe për skulptura, sheshe, shatërvane, parqe dhe rrugë për këmbësor e bicikleta. Zotri Seni, a është vështirë të realizojnë këto dëshira, këto kërkesa të qytetarëve? A mirë, konsideroj se në kuadër të premtimeve që jepen, tonë që jep një kandidat për kryetar komune dhe këshilli komunal, ka disa dhe me thonë parametra që ndikojnë atë. Në ratë të parë, korniza buxhetore. Ne më herët theksuam se ajo është shumë e kufizuar nga ajo që qytetarët kërkojnë dhe kanë të drejtë, dhe me thonë duke filluar nga infrastruktura rrugore, rjeti ujësillësit, kanalizimeve, pa deponi të egra e kështu me radhë. Mendoj se është vendimtare, dhënë buxheti komunal, që është i kufizuar dhe kuptohet të kërkohet një subvencionim pak më i lartë, më i madh nga pushteti qendror, por mendoj se përveç premtimeve, a kupton, të natyrës infrastrukturore, në këto zgjedhje, gjithashtu në zgjedhjet e kaluara kishim të prekurit në mendje dhe në shpirt, domethënë kryesisht të shqiptarit, duke përdorur elementin religjios, që asnjëherë më parë nuk i kemi pasur, ose shumë pak ka qenë theksuar, ndërsa në këta dy cikle zgjedhore kryesisht domethënë kemi elementin religjios. Do thotë se disa kandidatë caktuar komunal për zgjedhjet komunale, disa domethënë parti politike e kështu me radhë shfitzojnë këtë paknaci, në më thonë, të popullatës, që është normalet paknacia shprehet ndaj atyre që janë në opozit, jo ndaj atyre që janë në opozit, duke shfizuar edhe aspektin fetar, religios, që mendoj se është një formulë shumë e gabuar e tyre, por unë vërej një në më thonë, zhvendosje, apo një levizje në këtë aspekt, ku vetëm për disa muaj, një pjesë e të rinjëve, një pjesë e elektoratit shqiptar, filluan, dhe me thonë, të anuhasin se kjo nuk është ajo forma që dikush, dhe me thonë, mund t'i bindë se është më i miri, se paraqitet se është më fetar. Dhe me thonë, si pas kësaj teorie, del që deri sot ne nuk pas kemi qenë as shqiptar dhe nuk pas kemi qenë as musliman. Faktikisht është një nëshmimi asaj që dikush para tyre, ose ne, dhe me thonë, kot deri sot që jemi përpjekur. Po është edhe ana tjetër. Për shembull, një pjesë atyre që deklarohen se janë më kombëtar, më nacionalist dhe më religjios, të paktën unë dhe profesor Jusufi kemi një të kaluar ku nuk di a ka në një levizje politike, thuje, demonstrate, proteste, por edhe organizime kulturore të natyrave të tjera, që ne nuk kemi qenë pjesë asaj. Dhe është një fatkesi që ne, shumë figura që sot pretendojnë se janë, në thojza, kombëtar, po edhe fetar, nuk i kemi hasur gjatë kësaj ecjes sonë. Dhe kjo është seriozisht për të shqetësuar që dikush, unë përdore një term, nuk mund bësh ti patriot ose hoç mbas të dizetave. E kupton, ka kaluar dhe me thonë një pjesë e jetës, kur një pjesë e shokve tu që kanë bashkjetuar me ti, kanë bartur procese shumë të rëndësishme politike, por edhe religioze në këtë hapsirë ku ne jetojmë, dhe shumë dhe me thonë çështje janë zgjidhur nga ata, dhe tani një pjesë që dhe me thonë, kuptohet, ka ngecur për shumë arsye, domethënë të faktorit politik të brendshëm, por atit të jashtëm, për shkak se jo gjithçka që mendojmë ne në tavolinat tonë ose në shtabet partijake mund të realizohet aty për aty kur ngjitesh në pushtet, për shkak se ndikojnë shumë rrethana. Ne e dimë, nëse marrim rastin e Kosovës, nuk u shpall pavarësia e Kosovës kur ne deshëm, po u shpall kur u pjekën kushtet ndërkombëtare në vitin 2008 e jo në 99, për shembull. Edhe rasti i Maqedonisë, domethënë ne e dimë që marrëveshja e orit duhet të implementohet pak më shpejt, por pat dhe ka shumë arsye të tjera që ata ushtojnë. Do të thonë, tani kur kushtet janë më të favorshme ndërkombëtare dhe ne shohim që interesi më i madh i BE-s dhe i SBA-s është që të përshpejtohet apo me kompletimin e marrëveshjes së orit. Dhe kjo është, domethënë, një lloj, domethënë, ndikimi apo
psikik tek votuesi shqiptar, edhe elementi i tretë që unë kam theksuar është partneri i koalicionit. Për shembull, nëse ne dalim në rrugë dhe nëse pyesim këta që i keni anketuar ju, ku do ishte shpresa e zgjidhjes së halleve të tyre? Dhe të jeni të sigurt se tani më nuk është ajo euforia nacionale e viteve 90, kur do të tentonte qytetari shqiptar, votuesi shqiptar me një lloj idealizëm të papashkruar ndaj partisë. Sot ai do të shë se interesi i tij, familjes së tij dhe nahisti është këtu. Për shkak se shë një parti pak më serioze, shë që partia dhe me thonë karshi vetës ka një partner më serios, se ne dim rastin e fundit, kur duke dashur që të dënohët në të rast dhe me thonë subjekti politik karshineve VMRO dhe PMNE, u dënua për skaq saj dhe BDI që apo një pjesë të votave i iki vetëm për të arsye. Dhe tani kemi situatën e kundërt. Pikrisht elektorati shqiptar kishte shpresë në anën tjetër tek elektorati, tek partia politike e Maqedonase, që tani është në pushtet, pra lesë edhe më. Dhe ka shumë elementet të tjera që votuesi që shqiptar mendoj se do tjetë indikuar nga kjo, duke filluar pra nga interesi personal dhe kolektiv, se këtu dhe me thonë është interesi ose alternativa e zgjidhjes apo thuje e lehtësimit dhe me thonë të halleve që ka qytetari dhe me thonë shqiptar. Tu po nisemi për herë të parë në këto zgjedhje lokale, kemi që edhe një subjekt politik Maqedonas, konkretisht Lidhja Socialdemokrate ka kandidat shqiptar për kryetar komunash. Është kjo një përparësi për demokracinë në përgjithësi në vend? Tani ecuria, zhvillimet e mëte për cikleve zgjedhore prodhojnë edhe atributet e tyre. Ka raste kur ka, për shembull, themi gritje, rënje, përparësi, maksi, se cili cikl zgjedhor cilësohet me këto tipare, së drejtë se cili subjekt politik të përcaktohet për kandidat për katës, së drejtë se cili qytetar që plotëson kushtet të voton dhe të jetë i kandiduar apo i votuar apo kandidat në kuadrat të zgjedhjeve lokale 2017, por në këtë rast praktikat dëshmojnë se kryesisht edhe në harmoni me ligjin për organizimin territorial të vetë administrimit lokal të Republikës së Maqedonisë, pra vitin 2005, që rastisht u krijuan edhe në qendër të Shkupit të komunat me shumicë shqiptare, siç është komuna e Çairit dhe komunat të tjera, Strugës, Madej, me qëllim që secili komunitet të ketë përfaqësuesit e tij dhe mendoj se votuesi në këtë drejtim është i përcaktuar. Mendoj se parimi i multietnicitetit tani më respektohet nga anë qytetarëve, por duhet respektuar edhe nga anë institucioneve, se cili qytetar të jetë i barabartë, çështja e dallimeve etnike, fetare dhe religjioze të jetë diçka e tejkaluar. Ne jetojmë në një shtet, gjithë të jemi të lirë, të barabartë. Edhe çështja e përdorimit të gjuhës shqipe që debatohet në parlament, mendoj se duhet merr miratimin e gjithëve. Jemi këtë shekull që duhet punët ecin përpara dhe mendoj që më qytetarët nuk shohin dallime të tilla, por është vështirë që një subjekt të dominon për shembull me një shumicë ku ka një komunitet tjetër, por mbi të gjitha mendoj që në secilin rast subjektet politike duhet të qasen programeve reale zhvillimore të një komune. Mendoj që në këtë rast, sikurse në kampanjë respektivisht tani në fushatën zgjedhore, çdo kandidat secili bartës i listës këshilltarëve me proklamuat që është e mundur, secili nga ne në armën e gjatë kemi ujin, është primar, është jetike dhe qytetari lidhet të ajo që është më jetike, sidomos në komunën e ti, nuk bën rival se me këtë do të formon koalicionin, ajo që është e subjekteve politike, liderve partive politike, jo është donë mandatin, ata i bëjnë atë kombinime. Tani qytetari në mënyrë shumë reale merret me problemet e ti, që ka të drejt, dhe unë mendoj që çdo kryetar komunit që do të merë mandatin, është më se njerëzore, më se reale dhe ligjore me proklamu para qytetarit, këte mund të bëjmë, për këte s'kemi bugjet. Me thirë iniciativë qytetare, ndështë qytetarit e bëm vetë, në bashkëpunim me një kryetar komune. Ka shumë aktivitete, për shembull, për mbajtjen e ambientit jetësor, unë mendoj se në çdo komunë... Profesor, më faqe po ndërprej, po dhe si që do gjohën, kërkesat ishin shumë reale. Reale. Ishin mela, ne në sheku 21 ende meremi me ujin e pishëm, meremi me deponin, meremi me rrugë, nuk kërkojnë të projekte ata të paralizushme, të pa mundshme. Ashtu pra, ne nuk ndëgjum nga qytetarët që kërkojnë parqet veçanta apo si diçka rekreacione që është normale, pra si se edhe rekreimi është pjesë e zhvillimit të një shoqërie. Mirë po, megjithatë, kërkesat janë jetike, të realta, dhe unë mendoj që çdo kryetar komunal, çdo këshill komunal është më së njerëzore
pas marjes së mandatit, me dalë para qytetarve, këte e bëjmë, jemi duke e bëjmë, këte nuk mundimi. Për shumë potencova qështjën ambientit qëtësor, ose ka dhe shumë projekte qera që mundesh me thirë të bimë të qytetarve, edhe besoj sa sa iftesës mundimi gjithë ne si qytetar me ju përgjith pozitivisht, qoftë me aktivitet, qoftë me donacione, dhe mendoj se kjo është aje këte kërkon që rrisja lokale, dhe unë mendoj se se cili qytetar është në gjengje të kontribon. Mendoj, unë ja tani po dalim në dritare, se kur hapim dritare, jo rasisht sistemi Amerikanë e qeverisës e proklamon kretë qelqë një objekt që të shiet gjithka transparente. E tani po të shojmë, kemi nevoj për rrugë, pastërti, nëse nuk kam jetë një komunë, unë jam i bindur se qytetari është aktiv edhe kontribon në komunë, por ndë njëherë mungon edhe iniciativa për me e thirë qytetari. Është mëse një zorë me thanë mundi, di, kaq mundi, ose kaq bugjet kam, për kundrazi qytetari do t'jep edhe me 10 mandate nëse një kryetar komunë është rral. Mendoj se vetëm me qenë transparent asë gjë më të. Zotëri Aktim, për zgjedhjet lokale të 15 tërtorit, zyrtarisht munguan koalicionet parazgjedhore tek bloku politik shqiptar. Mund kjo të reflektohet edhe në humbjen e ndonjë vendi të kryetarit të komunave? Ka pas përjashtime shumë të vogla, kur është bërë fjalë për Kërçovën dhe për këshillat komunal në Manastir, Gazibab dhe Çashk. Kemi disa iniciativa të bashkëpunimit pikrisht në ato komunat që ju i përmendët dhe këto para se gjithash janë diskutuar në vetë taborët e partive politike se aty me vërtet se ku shfaqet rreziku për humbin në ndonjë komune nga ndonjë kandidat shqiptar, aty të vijë edhe deri te bashkëpunimi partive politike. Unë mendoj se partitë politike, zgjedhjet lokale, sidomos të raundit të parë, pasi që ato mbanë në 2 raunde, masin forësat e tyre reale, politike, se sa kanë besueshmëri tek qytetarët, dhe më pastaj është diçka tjetër në raundin e dytë, do të kemi në mendoj që koalicione nga partitë politike, po dhe shtë ndërlidhen pak të ajo që tek mos tere deri të kërkesat e qytetarëve në realizimin e atyre kërkesave të tyre, se duhet të shihet edhe aspekti menaxherial i atyre i kryetarëve të komunave për realizimin e kërkesave të qytetarëve. Është fatkeqësi që në shekullin 21, në vitin 2017, ende në vendbanime shqiptare, pasi që duhet të flasë më tepër për vendbanime shqiptare, të kemi problematikën bazë me infrastrukturë, me mungesën e ujit të pishëm, me ende probleme me kanalizimet fekale, dhe mendoj se që nga 2017 me këto zgjedhje lokale, më njëre për gjithmonë duhet të përfundojnë këto problematika, dhe se edhe komunat që me komunat shqiptare duhet të ngjasojnë atyre më të zhvilluar këtu në Maqunive që ndërishtu në Shkup. Koalicionet duhet këtë, po ato do t'i shofim pas raundit parë. Unë këtu do t'a pyse dhe profesorin konkretishme që një kohë ka qenë edhe kryetar komune, sa në munges të koalicioneve parazgjedhore, qoftë ato në rrethin e parë apo në rrethin e dytë, mund të dëmtohen nga marrëveshjet të them kushtimisht gojore, për krahjen e kandidatëve të subjekteve të jemi edhe më konkret. Shembo flitet për komunën e Shkupit, ku një subjekt politik do të e përkrakin, subjekti tjetër do të ndikmon në komunën tjetër. Sa mund këtu të ketë manipulim? Sa mund të... Po, së ti fatos, unë do të filloj këtu nga përgjimet, mi po, ndështë rralë herë ndodhë që ti përdorim përgjimet që i kemi dëgjuar, thënë viteve të fundit, për planë e konotacion pozitiv. Kur di funksionar të lartë të vëmërat të pëmanes, ankohen ose qajnë halin me styre pas përfundimit të zgjedhjeve lokale të 2013-ës dhe thonë që nga Likova, Struga, dhe në Kërçova, Struga, vetëm se e gjithë zona është e lidhur pra me kryetar komuna shqiptar, që thjeshtë janë 3-4 fjallë që ne ndëgjojmë, por nësë analizojmë në aspektin historiko-politik, për mua kjo ka shumë rëndësi, me thonë që për herë të parë ne ndëgjojmë në këtë stil të vajtoj bloku tjetër politik për këtë humbje të konsideruashme, mi po në mendoj se vuajtja e madhe shqiptareve, që nga viti 12 e këndej, ose 24, edhe 91, ne dim se në të gjitha periudet saktore historike, ne kemi qenë, ose zona tona kanë qenë të diskriminuara, pra nuk është investuar. Nëse prej llogarisim ardhjes Serbisë këndej, apo në këtë vise këtu, po edhe mbretëria e SKS-s, por edhe vendosja, në tonë thuje, e Partisë Komuniste 24-5, bënë që në zona tona të diskriminohen skashmërisht.
dhe vitin 91 pas pavarësisë, përsëri kemi një copy paste të situatës dhe përsëri nuk u lëviz dhe nuk u investua në zonat tona. Thënë ne në vitin 2001 pas luftës së UÇK-s kemi një vi ndarëse apo që ndryshon nga e kaluara dhe për herë të parë kemi një fillim apo në kohë të asaj që të ndryshohet jeta apo e qytetarit shqiptar. Dhe për herë të parë ndoshta në mënyrë më të organizuar dhe më të përshpejtuar ne kemi investime apo me një dinamizëm pak më të përshpejtuar në zona shqiptare. Dhe unë e kuptoj të gjitha jo vuajtje që është akumuluar që nuk mund brenda natës ose brenda 10-15 viteve apo të kurorzohet me një domethënë kompletim të gjitha asaj që e kërkon qytetari shqiptar. Unë nuk dua që vetëm të shpërndaj optimizëm, por thjesht nëse shikojmë në aspektin historiko-politik, nëse jo më tepër, nga viti 2001 këndej, ne seriozisht kemi një ndryshim rrënjësor në jetën tonë, në çdo aspekt. Kuptohet që anketa e qytetarëve është shumë e drejtë dhe ato i kërkojnë ato kushte. Mi po, unë mendoj se në atë drejtim është punuar mjaft dhe nuk është për të nënshmuar e gjitha ajo punë që është bërë. Qoftë nga 96-ti, ku janë komunat e para shqiptare, por kryesisht nga viti 2002 ose 2005 këndej, ku veshë më kemi një qasje më serioze drejtë zgjidhjes së këtyre problemeve. Kryetari i VMRO DPMN-s Nikola Gruevski në konventën e mbajtur në Ohër po e citoi, thotë se tani është momenti për ta ndaluar lidhjen social-demokrate në planin e saj për ridefinimin e shtetit. Para se gjitha kështu ka për qëllim përdorimin zyrtarizimin e gjuhës shqipe. Sa është rreziku që këto tema të nxehta, temat që kryetput i takojnë pushtetit qendror, të keq përdoren për qëllime në rrafshin lokal, siç është përdorimi i gjuhës, emri dhe të tjera. Po mendoj se po shihet kjo ngritje e vetëdijes qytetare. Fakti është edhe një fakt që duhet përshëndesim, më thash edhe më herët, ka në çdo sistem, në çdo cikël zgjedhor përparësi, mangësi. Ne kur themi shpeshherë aty ku ka drejta, ka detyrime, rritje, ngrënie, por megjithatë është një fakt i mirë që cikli zgjedhor viteve të fundit kanë qenë më të qeta. Në këtë mënyrë edhe qytetari shprehet më lirsh. Kjo është një fakt i mirë që qytetari e shfaq në mënyrë të drejtë atë që ka për breng. Për arsye se këtu fillon demokracia. Kur qytetari brengën e mban me vete, atëherë dështon demokracia. Kjo është hapi parë është bërë, kërkesat shihen, çka është reale, tani mendoj që edhe kampanja do të jetë në mënyrë më të realt, dhe mendoj që votuesi, pa marrë parasysh cilit komunitet shqiptar, maqedon, turk, vllaj, apo të tjerë ju takon, mendoj që tani më vetëm e ka bërë këtë ndarje në mes të asaj që është demokraci lokale dhe qendrore, nivel republikan, dhe besoj që do t'i dalon këto çështje në momentin e votimit dhe shpresoj që nuk do të jetë votuesi indikuar nga ajo e cila është politikë në nivel republikan dhe ajo në nivel lokal, por kuptohet sigurisht ata reflektojnë çdo lëvizje pozitive, çdo qasje drejt për shkakun që të miratohet, domethënë se do të jetë më çështje e kryer çështja e përdorimit të gjuhës shqipe, simbolet, dhe mendoj që është koha kur çështjet që përkasin avancimin të komuniteteve gjejnë mbështetjen e gjithëve, për arsye se këtu përfiton maqedonia, nuk përfiton vetëm ne shqiptarët. Tani është koha e fundit kur që tha më herët ki kolorit ta merr gjitha ngjyrat e begatshme që secili komunitet, secili qytetar të gëzon të drejtët e veta. Një lloj diskriminimi i vogël dështojmë gjithë, edhe mendoj se nuk do të ndikojë. Zotri Iseni, zotri Salju, a pritni ju që këto tema të nxehta të keq përdoren edhe po shihet? Nuk besoj, të vazhdoja te Kongeli, profesor Jusufi, që mos posritemi. Pra, nga 11 dhjetori 2016 deri më 27 prill 2017, ishte përpjekja maksimale e këtij bloku politik që të sensibilizojë opinionin maqedonas, gjoja për një platformë të Tiranës, gjoja, dhe me thënë, për avansim gjuhës shqipe në atë nivel që do tjetë, dhe me thënë, baras me gjuhën maqedone, për rezikun që ka, dhe me thënë, shteti, dhe me thënë, nga ki avansim, nëse mund të quhet ridefinim, edhe pse edhe ata që e thonë këtë, nuk e kanë të qartë se çfarë duan thonë me këtë ridefinim, dhe ne e pamë se nga kjo fazë eksperimentale, për disa muaj me radhë, numri i atyre që dolën në mbrojtje të kësaj teze nacionaliste ishte vetëm disa qindra.
mos atë projmë, dikund 1.000, 2.000 maksimum, që ishin në vazhdimësi në për rrugët e shkupit, dhe më në fund edhe ata një pjesë për tire filluan që të pendohen për atë vepër që e bënë dhe me thonë dhe shqiptarëve, prandaj nuk e besoj që votuesi maqedonas kësaj radhe mund bje pre e këtyre dhe me thonë propagandave të lojt nacionalist, ku i kishim në Serbi, dhe me thonë gjatë viteve 90 dhe fillim viteve 2000 dhe ajo tes përfundimisht dhe me thonë u thyje ra, dhe unë konsideroj se e njeta do të dështoj që nga këto zgjedhje dhe me thonë në Maqedoni. Marë në përgjithësi nëse i anashkalojmë incidentet e para në ditën e parë të fushatës që ndodhën me shtabet zgjedhore të LSDM-s dhe VMRO-s në aerodrom dhe në një qytet tjetër, në përgjithësi, a pritni një fushat të qetë pa incidente? Nëse më lejohet, unë vlerësimi im është që në hapësirat shqiptare nuk do të kemi, dhe me thonë, situata të cilat ishin, dhe me thonë, zgjedhjet e viteve të fundit, nuk presë që të ketë konflikte të theksuara, mi për në blokun tjetër, Maqedonia situata është pak më nxehtë, për shumë arsye. Edhe unë mendoj se nga vetë kërkesa qytetarëve të cilët ishin kërkesa reale, konkrete, nuk mendoj që qytetarët do të bien prej provokimeve të atyre temave të nxehta, nëse mund të quajmë, qytetarët kërkojnë oferta konkrete, ato mund të jenë tema për të diskutuar, për të debatuar në nivel qendror. Mendoj që fushata do të kalon në një situatë të qetë, përgjithësisht mund presin do një mini incident të vogël, sikur këto që ishin ditët e para, tërsa te kampusi politik shqiptar shifët një klim shumë e mirë pozitive, dhe të tjerët, pahla tjetër, deshen apo në deshen njemi pjesë e saj, dhe në qëfëse duan të merën edhe me këto temat të nxehta, pse jo, mund të merën. Mendoj që mënyra e zhvillimit të fushatës zgjedhore, marë për basë përvojën e deritanishme, të gjitha cikleve zgjedhore dhe lojeve të zgjedhjeve, çdo subjekt i cili ka zhvilluar një fushat më të moderuar, më të qetë, gjithmonë ka qeni favorizuar nga anë e votuesit, sidomos shqiptar. Edhe mendoj që edhe kësaj radhe, sidomos votuesit do të favorizon ata subjekte cilët në mënyrën më të qetë, më të denjë, më të moderuar, më të avansuar, do të proklamojnë programin e tyre. Përmendëm edhe më herët, është kohë kur qytetari kërkon edhe përmes digitalizimit, pra nga ky moment, shtyp shifrat, butonin edhe realizon kërkesën, pra që thamë digitalizimi, dhe qytetari tani nuk dëshiron këtë preokupimit tjera, incidente, por thjesht ajë dëshiron të merët me problemin e ti, që është e drejt e reale, edhe institucionet të frimojnë si çdo. Ne dalë nga dalë edhe në fund të emisionit, mu më ngelet vetëm që ju falemdroj, profesor të nderuar, që ishit në panelin e sontëm në argument. Falemdroj. Shkuar së të ndëruar, ndoqët emisionin e drejt për drejt debativ argument. Ju falënderit për vëmendjen, natën e mirë.